Lideri i BDI-s Ali Ahmeti nga 4 maji do të qëndroj për vizit dy ditore në SBA në përpjekje për të zgjidhur kontestin e emrit midis Athinës dhe Shkupit. Ahmeti do të realizoj takime me përfaqësues të administratës shtetërore të SBA-ve, me kongresmen dhe me lobby business grupet e diasporës shqiptare. Në takimet me përfaqësuesit e shtetit amerikan, Ahmeti do të bisedoj për përparimin e Maqedonisë drejt NATO-s, BE-s, si dhe për zgjidhjen e kontestit të emrit. Misioni i Ahmetit për të zgjidhur kontestin e emrit tek opinioni Maqedonas shihet si presion ndaj kryeministrit Nikola Gruevski. Mirë po, Ahmeti dekleron se nuk po bën presion ndaj partnerit e koalicionit, por se ka ardhur koha dhe momenti më i përshtatshëm për zgjidhjen e këtij problemi disa vjeçar. E vetmja e ardhme e përbashkët për rajonin e trazuar mbetet integrimi të gjitha vendeve në Bashkimin Evropian dhe në NATO, dhe ky proces është përgjigje më e mirë që për të gjitha mendjet që diskutojnë për ndryshim kufish dhe agjendat e ndryshme destabilizuese në rajon, ka deklaruar Ahmeti. Ndërkaq që Bashkimi Demokratik për Integrim ka nisur përgatitjet për kongresin e radhës partiak të caktuar për muajin nëntor të këtij viti. Është dhënë dritë jeshile për zgjedhjet brenda partiake, duke nisur nga degët dhe forumet e tjera partiake. Me këto zgjedhje brenda partisë, lideri Ali Ahmeti do të jetë pa konkurrencë për kryesimin partiak për shkak të vazhdimit të fitoreve në zgjedhje dhe sfida të tjera. Por ndryshime do të kërkojnë në nivelet e tjera, në postet e nënkryetarëve dhe më poshtë, theksoi një zyrtar i lartë i BDI-s. Lajmi për kongresin e radhës të BDI-s është pjesë e debateve dhe të medjave maqedonase. Sipas tyre, ndryshime do të përfshijnë nënkryetarët e partive për shkak të koncentrimit të funksioneve, por një gjë e tillë përjashtohet brenda BDI-s për shkak se pikrisht nënkryetarët partiak kanë dëshmuar me fitoret e tyre në zgjedhjet e fundit lokale. Nga kjo parti theksojnë se ndryshime do t'jenë evidente në përdegët partijake, ku do t'ket kryesi dhe kryetar të ri partia.